Miqë të Rezedili, ja ku jemi tashmë në momentin e gatimit, besoj të gjithë ju jeni kurioz dhe po prisni, por sigurisht ne po presim që të përshëndetemi dhe të gatuajmë së bashku. Zonja Tefta si gjithmonë ka përgatitur asortimente dhe tani do të na zbuloj recetat, të cilat besoj që të sot nuk do të jenë fare të vështira për të gatuar. Mirëmëngjes zonja Tefta, mirë se gjej. Të gjitha gjërat i kemi mbi tryezë, shohim prodhime deti, perime të ndryshme. Besoj që anvisat janë duke pritur me letër dhe laps në dorë, por dhe sigurisht dhe me ndonjë enë për para dhe janë duke hapë frigoriferin të shohin se çfarë kanë aty. Çfarë kanë në frigoriferin e stuës. Do të përgatisim sot, mendova që të bëjmë një supë, formë supe ose krem me bizele, patate dhe gjithashtu dhe me karkaleca. Por do të vijoj me një pjatë me fileto peshku, me mashukat, patatet. Tani, kemi nxjerr fileton e peshkut, kemi vendosur këtu në një tenxhere disa erza, të cilat janë të përshtatshme për të bërë një lëng peshku. Gjithashtu këtu do të shtojmë edhe pjesët e karkalecit. Pra, çfarë na mbetet nga qërimi i peshku dhe i karkalecit e zjejmë me perime dhe me erza? Pikërisht, të marrë dhe aromën në mënyrë që këtë e duam për kremin, në mënyrë që dhe kremi apo supa që do të bëjmë me bizele, patate, të ketë aromën të shijen e peshkut. E peshkut. Gjithashtu, kemi vendosu një tenxhere, që është për pjatën tjetër, kemi vendosu një tenxhere me ujë, në cilën do shtojmë pak krip, dhe do të zjejmë këtu, do të kalojmë pak në zjerje, mashukat. Tani, ju do të thoni që unë i kam harruar mashukat i qëroj. Nuk e besoj që ti kesh harruar. I kemi larë shumë mirë. Para ndohë që të harrojmë një. Dhe pjesa e bishtit, të cilin mund mos ta përtypim, gjatë ngrënis, po e dëmshme nuk është për të qëndruar. Jo, po u pastrua mirë? Jo vetëm kaq, po në mban dhe formën e mashukës. Pra ka një qëllim? Ka një qëllim, po. Atere, i vendosim dhe këto të zjenë. Sigurisht do të zhijej në aq sa do të shohim në të arsyeshme që t'jenë të përtypshme. Ta mbush me ujë këto apo të marrë një më të madhe? Po, ose më të madhe. Pra, nuk do të zhijejmë sa të na shpërbëhen. Siç kemi mësuar për perimet, për të ruajtur edhe vlerat e tyre. I lëmë dhe këto të zhijejmë. Gjithashtu, kemi bërë dhe një veprim tjetër. Kemi zhijer patatet, presim të zhijejmë. Do të gjysëm zjeri e patateve, presim të zjenë mashuka, të kalojnë atë valimin që thamë, tani do të përgatisim karkalecat, në mënyrë që t'i hedhim këtu pjesën e... E veshjes trupit karkalecit. Po, pjesën e veshjes, që ne do t'i qërojmë, dhe do të shtojmë shijen e lëngut. Do të shtojmë shijen e lëngut. Mirë. Karkalecat janë të lojve të ndryshme, mund të zgjedhin anvisat të mdha, të vejgjë, po, sigurisht. Si pas shies. Sigurisht, mund të zgjedhin si pas shies. Neve fileton e nxorëm për para, kështu që edhe për të përfituar, si të thuash, po. Ate, do të hidhim dhe këto, që thamë, lëvozhgat, apo si quhet kjo pjesa? Po e quajmë veshja e karkalecit, që mos gaboj me emërtimet, po mi po themi veshja. Pikërisht, dhe do t'i lëm pak minuta, ku ne të shohim që ndryshon se t'u ashtë ngjyra e tyre, dhe pasaj e kemi gati lëngun. Lëngun i cili do na ndimoj për të bërë supën që duam të bëjmë ne. Atere, i marim... Ta bëjmë më mikëshu se zdua ta bëj këtu. Me gjitha të dhe një qofë se e bëjmë në pisë, e lajmë dhe pasaj me një limon, gjusëm limoni? Po, me gjusëm limoni. Pastrohet shumë mirë dhe nga aromat edhe... Në fillim karkalecat ne i kemi larë. Po, po, pa diskutime. I kemi larë, është një që ke vështim me këto dorashkat. Po, pra ndaj pra punojt me duar, po, që ti bëjmë ne tashimi në ekranë dhe i veshim në njërë doreza, tu ka problem. Ska problem. Këto që në kanë karkaleca të thellësisë, dhe duken që e kanë dhe tullin e njëshu. Pashuasht. Ato të bregut janë të veckële ta, shuë edhe qërojnë plaf për njërë, edhe janë në të butë. Janë të si përfaqës edhe të thellësisë, po. Atere, ne do të
Nuk do t'i bëjmë të gjitha, po, s'ka problem. Pak sa për një pjatë. Sa për të paraqitur mm-hmm. një pjatë. Dhe po e bëjmë këtë në fillim fare me këto karkaleca për të treguar dhe mënyrën se si mund të veprojmë. Mm-hmm. Nëse kemi sasi të madhe që ne do të përgatisim mm-hmm. të supës. Megjithatë ne e kemi dhënë në recetë. Po. Edhe gramaturën. Mund të shohim në grafik recetat? Po, mund të shohim në grafik. Do më thënë që rrimi i karkalecit është shumë i letë. Këtusim kokën edhe pas... Janë larë në fillim fare, janë larë mm-hmm. shumë mirë me ujtë rjetëshëm. Mm-hmm. Atere, i majmë to, mm-hmm. edhe i hedhim të kë lëngu, pa. Që ne thamë. Ja, i lëngu këtu, sepse do në japin shie. Karkalecin, në qofë se e duam pak të zjerë, mund të kalojmë, por unë nuk do të bëj ashtu. Në regu. Do t'jap tjetër shie. Dakor, atere, i vendosim pak këto. Karkaleca deti me krem bizele, receta e parë. Po. Ja, na duhen karkalecat e detit, qep, patate, bizele, vaj ulliri, gjalp edhe erza. Ti heq më shurkat me zjarri? Ti vënë ujë të ftohtë apo duan edhe pak? Edhe pak do t'i lëm. Në rregull. Tani do merrem me diçka tjetër. Këto i kemi bërë gati, mm-hmm. sepse na duhen për supën, a? Po. Ta heq të pjatën? Atëherë. Ta heq? Po, e heqim. Faleminderit. Atëherë do të kalojmë tek përgatitja e supës, sa ne mm-hmm. të përgatisim edhe peshkun. Tani, këtë e kemi, ja e shikojmë. Kur fillon a merë në gjyrë lëngu, lëngu, lëngu një dhe ndryshimi i kësaj lëvoshke. I strukturës, veshje. Së po i gjej do të... Po, shgual nuk është, shgual është i breshkës. Shgual është i breshkës. Po, dhe ajo si një shgual i vogël është, nuk e di, duhet kërkojmë që këmë fjallor për çështjen e veshjes karkalecit. Se shpesh erhasim probleme, sa rgatuam karkalecin dhe i themi ajo që vesh, që mbështjell. Që mbështjell, lëkura. As lëkur së është, as kockë së është, do t'a gjejmë, do t'a gjejmë. Do t'a gjejmë, do t'a gjejmë në këto minutë se unë e kam lexuar një gjë tillë, e kam studiuar. Ndonjëherë e ke në përgojtës të vjen fjala. Atëre, e hiqim këtë dhe do të vëmë një tenxhere tjetër. Te kemi gati, kemi hedhur pak krip, dhe vazhdojmë me këtë këtu. Mashurkat. Tani do të marrim një tenxhere ku do të përgatisim mm-hmm. supën, a? Dakord. Supën tham. Në rregull, e bëjmë këtu në një tenxhere të vogël ku do të hedhim këtu pak vaj ulliri, do të shtojmë këtu dhe pak gjalp. Mhm. Pasi duhet të dim shumë mirë që në fakt gatimet me peshk mm-hmm. me gjalp janë të mrekullueshme. Bëhen atëherë kur i kemi në çast, a? Kurse vaj ulliri pastaj. Edhe vaj ulliri sigurisht. Ha? Po vajin e ulliri pse ta gatuaj me edhin të freskët? Të freskët. Po të duan. Po prandaj lidhim të dyja ne që jemi në rregull. Jemi. Kështu që. Po. Atëherë të kulloj pak bizelet dhe patatet që i kemi lënë në ujë. Aha. I kemi prerë holl patatet në mënyrë që të na zihen shpejt. Dakord. Prandaj e kemi bërë këtë gjë. Po. Tani mashurka duhen hequr kanë përshtypjen. Se po. kam ardhur se mos na zihen shumë. Po, patjetër. Do e heqim, se kemi dhe një veprim tjetër për të bërë. Ja. E bëjmë të kështu, e nejda, e mbanë këtu pranë, edhe i heqim. I kalojmë ujtë ftohtë. Atere, kalojmë bizelen dhe pataten. Ta heqim këtu, mos nga pengon. Mirë. Ta e kemi bërë atë lëngun e peshkut, e kemi bërë për të zjerë supën, në mënyrë që mos i jedhim ujë, po t'i jedhim këtë. Atëre, pak kryp dhe pak piper të zi. Janë gjëra shumë të thjeshta, a? Veprime është shumë praktike, që i bën kushdo. I bën kushdo që veprime, nuk kanë asë një vështirësi. E vërtet është. Pra pasi e trazojmë pak, në kuptimin e kësaj që të marri pak mm-hmm. aromën e gjalpit apo pa? Të vajit të ullirit, mm-hmm. e shtojmë edhe këtë gjethen, mente, në kopra, shumë. Shiko se stafi të ka shumë qef, kur thua i hedhim menta, menta. të tërë knashen. Ja hodhe në mentë në zonja teta, në gjikë. Në gjikë, vjozëm, pa tjetër, këto të... ka dhe një fjallë tjetër më duket. Vjozëm, në gjikë, Menta, menta,
Ta është... Edhe s'na kujtohet tjetra. Na ne. Nuk është... Na jazëm, më duket. Na jazëm. Është e vërtet? Po, po. Ani nga anë tona, e thonë na jazëm. Atere, e kemi kaluar... Katër emërtime, dialektet, po. Kjo shkon shumë edhe me kopërën, a? Po. Edhe me kopërën. Atere, e kemi kaluar pak. Tani do të shtojmë lëngun që kemi përgatitur. Pasi këtu kemi hedhur kokën e peshkut, kemi hedhur kurizin e peshkut. Qëfar kam betur nga filetoja që kemi nxerë? Po, po. Po, hedhim me tëngjere se kullojmë kompletat. Po, hedhim me tëngjere, bravo. Se të lodhësh. Bravo, bravo. Po pak mëngë shumë elegancë të isha ta bëra. E po tani janë mësuar ambisat Venecë. Nuk besoj se e kam problem nga një tëngjere në tjetërën shuja. Opa. Ja, dhe këtë. E kemi shumë mirë, e heqim tani, nuk në duhet. Tani, kësaj të nxere, si duhet në një kapak, apo... Të nxere, e ndjen aromën ti, qëfar aromë është? Po nuk po flasu, se po folja pastaj... Jo, po duhet të flasu, se se... Komplomento... Ti e fakti, ti e përteton të gjë. Aroma është shumë mirë. Edhe të nxere... Ato e kapakun? Kapakun, ja pra, e lëmë të zjej. Atere, do kalojmë në një pjatë tjetër, që e kemi shumë të thjeshtë. Këtë do t'a zjejmë, do t'a kalojmë në frullatorë. Po, pra do bëhet prendë. Dhe pasaj do t'a shërbejmë me karkalecat të cilat do t'i kalojmë pak në tiganë. Tani do t'meremi me, kemi mashurkat, do t'i kulojmë ato, do kalojmë në një tiganë, po për para do kalojmë fileton. Në regu. Atere, në shokun ton të ngusht, së do t'i themi shoku i ngusht. Në shokun ton të ngusht. Shoki pandar që s'na lënë në baltë kur. Pikërisht. Emri Panuel. Dhe... Shoku tigan do jetë thoshe. Po, pikrishta. Tigani Panuel. Si të themi me zotrin, shokun do themi tani. Në fakt, shoku përdojë dhe rritje. Mikun, e ngusht, shokun, kemi Panuel, ndërtimi i ti. Partneri pazëvëndësushëm. I pazëvëndësushëm. Ky është një emër modern, kontemporan. Dhe vetë, nuk i thonë kotë një revolucion në kuzhinë. Vetë struktura e ti është ndërtuar nga një shtresë me grimca guri që të lë përshtypjen se kur e bën në një plak guri gatimin. Mirë, atëhere e marim pranë këtë fileton, e kriposim pak nga të dyja anët, edhe e piperosim. Më përqen kjo shprej e piperosim. Kripos, piperos. Ta vasi se nuk e përmban në fjallori në Shqip, piperosje. Jo, është veplore, në veplore. Në thëmë, piper është... Por që... është piper, pastaj, kur kryet veprimi që vëtë piperosje. Jo, i edhim piper, në fakt ashtu është. Me gramatikën si... Po, pëse thua, ta mamë, pëse thua të shëqerosje dhe thua të piperosje? Po, po. Atere, do t'i kalojmë edhim tashmë që vendosja në... Në tiganë është gjithmonë nga pjesa e lëkurës dhe mirë që mos të mblidhet. Madje, mund të vendosë edhe pak luga që të shtypet në mënyrë që të marrë, ja, në këtë formë, që mos në marrë i formën, ja, e shtypim kështu. Mos në harkohet. Që mos në harkohet, po. Tani unë porim qikë në distancë, se mora erë në peshku, pastaj. Ri, ri. Peshku është shumë i freskët, shu që nuk... Jo, jo, nuk e kam aty, po... Kjo punë bëhet. Nuk dua të dalë në rrugë të thonë njerëzit e di se që ke ngrënë sot. Ja, kjo punë bëhet në mënyrë që mos të harkohet si që të edhe ti. Janë disa detaje që ne, kur i bëjmë në shtëpi, nuk i kuptojmë. Themi pse ndodhë? Pse ndodhë. Ja, pra, kjo mban formën e vetë. Shumë mirë. Këtë mund të largojmë pak. Sepse, po në të një titikan, do kalojmë edhe... Do kalojmë dhe? Do kalojmë edhe kakalecat. Po. Kujdes duar. E di që më kujtojnë në të funë duarve tani një batut e Pandi Raivit në një nga filmat shqiptarë. Kujdes do të shkatë se do të të vrite. Na duhen duar të zonjë Stef të kështu që. Mire kemi dhe këtë. Dhe do të vendosim një pjatë. Pasi e shohim që e ka marë formën e duhur. Pra ndaj ndora këtë pjatën. Shumë. Duke që është i freskët. I freskët është që shërët e dajsh. Mire.
Janë një cikë delikate, duhet I vishë në kokë. Po për mos bashkuar shijet, neve, e kalojmë dhe pak. Të maj pak në gjyrë të letë këtej. Dhe pasaj edhe në pjatë. Mirë. Ndërsa nuk kemi gjithë tjetër, vetëm për të kaluar sote, patatët dhe mashrukat. Po, duke ndimuar që për t'i dhënë shijen me erzat që tashmë neve... Me këto të freskat këtu? Po, me këto të freskat. Atëhere, e heqim të tiganin, e heqim më mirë, pasi kemi... Kemi tigan tjetër. Kemi tiganin tjetër, që e marim tu. Do kalojmë patate dhe mashukat, me pak vaj dhe gjalpë. Dhe pak vaj u liri. Këto janë pjatat të thjeshta që mund t'i bëjmë. Në shtëpi mund të përgatisim dhe në furë, por në këtë gjëndje si që përgatitim këtu. I kalojmë pak. Atëhere, bëjmë gati erzat, në cila do të kalojmë, do t'ja u hedhim patateve dhe mashurkës. Po, ajo na duhet pastaj. Do t'a presim dhe këto imët. Ja, këto janë pjata tona shumë të thjeshta. Gjithashtu dhe patatet, si që kemi në të formë. Mirë. Atëhere, pak fare kripën. Tu s'ka në vëshqitësia, po jo? Jo, fare. Pipejnë e zi. Dhe do të grinë tani. Erzat. Këto sigurisht nuk do t'i lëmë të marim gjyrë. A i kalim një është pak sa për shije, se janë të zira. Pikërisht, pikërisht. Ti të razoj, apo? Se mos të bashkë e të ndër. Ja, dhe perimet kanë lëshuar aromën e vetë. Në bajtja e... Po, kanë lëshuar aromën e vetë. E... Kësaj pjesës. Shumë mirë. Tani, vetëm do të kalojmë pak në tigan. Karkalecat, thjesht. Me limonin, e? Mund t'i bëjmë dhe thjesht të zjera. Mund t'i kalojmë direkt e... ku kemi bërë lëngun, por ne duham t'i bëjmë pak që t'na bëjt pak krokant skuqe e karkalecit, pak fare. Në regull, këte e kemi në regull. Shumë një. E lëmë këtu me njanë. Mos na duhet një qikë më vanë? Po, pa tjetër. Në regull. Sigurisht ne i pam gramaturat dhe pam që përshëmun 800-900 gram fileto peshku dhe një copë, dy feta për person plus patatet si që kemi vendosu dhe në gramaturën që pam. Shumë një dhe kemi dhe këtë. Në është bërë kremozë? Po. Atëhere, këte e kemi gati. Bashkë me salcën që kryojët, shikojmë. E lëmë njana. Edhe këte e kemi gati. Në regu. Tani do të kalojmë pak një tenxheret vogël. Do kalojmë pak karkalecat.
Duke hedhu pak fare vaj uliri dhe shumë pak djark. Dhe do kalojmë në frullator supën, apo kremin. Mirë. Ja. Pak fare. E kontrollojmë pak. Janë zirë, besoj, o? Jo, është zirë, do t'a hedhim tek kupa, edhe këtu në vend mund të bëhet, o? Po, me frullator direkt në tenxherë. Atëre, kalojmë edhe karkalecat. E heqim të fare. Pa kryp. Pa piper. Dhe duajmë për në fund me danotin. Në fakt e bëra si pune vetë për s'me lejle ku nuk me këtë të nxere, në? Se mund t'i kisha bërë dhe këto në një tiganë. Apo jo? Ka gjë, moment është aji kur përzdje se qërë do bërë. Është shumë i shpejt për të menduar a gjatë. Êshtë shumë shpejt më në të kështu që. Atere, këte kemi në regur. Edhe pak limon. E ullim pak. E kisha këtë lëngun e limonit. Pak fare për t'i dhënë shije. Edhe... Duke shtuar dhe majdanozin. Ne kemi fatin e mirë që këto kamera tona, lejlek i kemi me gryk të lëvizshme, kështu dhe futen brënda në tenxhere, nuk ka problem. Po, po. Ja, pra dhe kjo është shumë... Ja, pra dhe kjo është shumë... Po, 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 faleminderit. E kemi thënë për djemët, që i kemi të mrekullueshëm. Atëherë, kalojmë tek supa, bëjmë gati pjatën e supës. Po. Këtë këtu? Po. Në mënyrë që ta servirim të ngrotë. Kujdes të më spikoheshti. Jo. Pa eksese. Mund të quajmë supë, mund të quajmë krem. Krem bëllim, patatet i kemi gati, mishin e kemi gati, të fileton. Filimoni në duhet? Jo, nuk në duhet të një. Atëhere, qëfar kemi bërë në sotë? Ne kemi përgatitur një filet o peshku, të shoqëruar me patate dhe mashurka, të kaluar ashtu sote, apo të kaluar në tigan me pak vaj dhe gjallë, gjithashtu kemi bërë dhe një krem, bizele, patate me lëngun e karkalecit dhe të peshkut, për t'i dhënë shijen e dur, erzat, dhe këtë sup du t'a shoqërojmë me karkalecat. Ja dhe kjo, përfundoj. Se në banë tërë ato brënda jo. Atere, duam të servirim në këtë tenxhere, të pasër të që në banë të ngrotë, gatimin tonë. Tenxhere, bakri e kalaisu. Bakri e kalaisu, po sigurisht. Duke vendosur dhe... Karkalecat, në fakt kjo pun do të bëhesh mirë me duar, por unë mendoj se do të arri. Ska gjë në cep të pjatës për dekor? Po, edhe ashtu vendosët. Edhe ashtu mundet. Nuk ka gabim në këtë gjë. Si të mërinim të kështu, edhe kjo të mërinim të kështu. Atere me një luk, pak nga salca, një edhe sipër. Të po e hequn? Po. Dhe e kemi gati, a? Atere me një
bicetë të pastër. Shime dhe pjatën që ta kemi. Sa më të pastër të regullt. Sigurisht do të serviret me kapakun. Mund të vendosim kështu. Po, në restorant asidhe me kapak mbyllur, që të ruaj ngrotësin. Pa tjetër, atë qëllim ka. Ne duam të hapur që ta marrin çunat me kamerë. Ne duam të lëmë kështu që të jemi transparent. E, po. Ja, kjo është receta e parë, ndërko do të servirim të dytën, pra janë të dyja të përgatitura, vetëm për tu, vënë në pjatë. Po. Filetë të peshkut me mashurka dhe me patatet, po, kaluar sigurisht. Sote. Mua më pëlqen gjithmonë mashurka të jetë kështu. Në formën e vetë, nuk më përqenë... E pa prerë, copa-copa. Nuk më përqenë e prerë. E nejda, e kam shumë të shirë në të formë. Atëhere, vendosim pak nga peshku. Vendosim në këtë mënyrë. Vendosim në këtë mënyrë. Gjithashtu dhe patatët. Dhe themi që pjatën e kemi gati. Duke edhu pak nga salca e përgatitur. Pak fare. Në të formë. Salca që shkryuar vetë vetë ju në t'i ganë? Po, salca shkryuar vetë vetë ju me majdanosën. Këtu nuk është nevojshme që të hedhim gjethë e tjetër. Po, limon mund t'i hedhim, po të duon? Po, limon e hedhë. Shto pjestar e hedhë. Atere e vendosim atje në vënd. Në regu me pamje këte nga... ekrani e diti, në mënyrë që ta shohin dhe ambicat. Atere, të ishim... Ja, pra të bëm sot në dy receta. Dy pjatat, dy receta që ne përgatitëm për ju, shumë të thjeshta. Do më thënë një zjeri e patates me bizelet, me lëngun e peshku që ne e kryuam, të filetove të veshjet së karkalecit dhe gjithashtu përgatitëm dhe filetot e peshkut të kaluara të skuqura me pak gjalp dhe pak vaj ulliri. Po, kemi zirë dhe patate, kemi zirë dhe mashurka, gjysëm zirje të tyre, pasta i kalojmë sote me erzat si kopër dhe majdanoz. Kopra shkon shumë me peshkun. Të pak të në mua këshu më shionë. Në regu, sigurisht, janë sugjerim që janë visat të marim parasysh. Dhe këto janë pjatat që ne përgatitëm sot. Mirë, atyre, zonja Tefta, shumë falemderit, të lumë shënduar, të falemderit dhe gjitha në visave, dhe falemderit më tepër në që se keni gatuar paralelisht me ne, dhe tani jeni duke shijuar atë qëfar keni bërë me duar tuaja. Mos haroni, nesër jemi prap këtu në të njëtë norë me të tjera receta nga zonja Tefta.